Nuk kam koment. Rrugës për në dalin Kozha me të lashe. Propozimi nuk ka lënë. Kandidat për kryekombëtar. Nuk kam koment. S'kemi komente. Faleminderit. Mund të pranishim 115 vetë, kemi kurum dhe mund të vazhdojmë tutje. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? Me 57 blokë për, 20 kundër dhe 3 abstenime, nuk e ka votuar kandidatën e propozuar për Të nderuar koleg, propozimi ynë është padyshim i njëjti, është zonja Albulena Axhiu dhe kjo është një drejt e partisë fituese të cilën e kodifikon në mënyrë pozitive dhe shumë të qartë Kushtetuta e Republikës Kosovës, kështu që ju kisha lutur si koleg shumë prej juve me shumë mandate në Kuvendin e Republikës Kosovës që ta mbështetni këtë propozim, sepse vetëm kështu mendoj që nuk bëhemi pjesë e bllokimit të themelimit të institucioneve dhe të Kuvendit të Republikës Kosovës. Lus deputetët që me ngritje dore të deklarohen për kandidatin kandidatën e propozuar në rastin konkret. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? 57 vota janë për, 19 janë kundër, 3 abstenime, propozimi nuk ka lënë, seanca ndërpritet për 48 orë, atëherë shihemi të hanën në orën 15. Besoj që nga një përvojë gjatë politike, unë e di që nga një ka nevojë sa më shumë ndërtu institucionet, paka shumë zakonisht kur fillimet e kanë këtë vështirësitë e veta, e rëndësishme është procesi me ecë, sot është bërë një hap i rëndësishëm, unë mendoj, në votimin e komisionit, sepse ishte vërtet një ndërprerje absurde ajo që ndodhi për ato 2 ditë, paka shumë për mua krejt e panevojshme teknike. Tani na jemi tani deputet. Ju uroj çdo deputet i Parlamentit të Kosovës që nga sot kanë marrë detyrën e mbështetuar dhe shpresoj që gjithë bashkë në tema nacionale, me interes për vendin, të punojmë fort për ligjet mira, përmirësojmë ligjet të cilat rrugës për në dalin Kozha me të lashe, të qojmë në nivel tjetër demokraci kosovare, këtë tempo të demokracisë. Ne për ditë duhet të angazhojmë i përmirësimin e shtetit tonë, institucioneve tona, pjekurinë e shtetit tonë, kështu që në sot besoj është lajmi mirë me vetë faktin që tani më Kosova i ka parlamentin, tani më Kosova i ka deputetet, dhe deputetet jam i bidën dal nga dal, do të gjenë rrugë për hapat e tjerë. Jemi hinë në fazën e konstituimit të Kuvendit, edhe unë besoj që shumë shpejt edhe këto pjesë tjera që kanë mbetur pa përfunduar do të përfundojnë dhe mbetet që sipas ligjit dhe kushtetutës të konstituohet Kuvendi dhe qeveria ashtu siç e kërkon ligji dhe kushtetuta. Ju falenderit shumë. Se abstenuat,